Përshëndetje dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 7, me mua mësimdhënësin e lëndës Agron Gashi. Si njësi mësimore për ditën e sotme, kemi përzgjedhur krijimin e tabelave dhe veprimet me to. Si rezultatet nxënit për lëndë nga kjo njësi mësimore, është të përdorni programet për përpunimin e tekstit, për insertimin e objekteve të ndryshme, krijimin e tabelave dhe grafikëve. Kryen printime e veprime tjera në faqen e punës. Të shohim se çka do mësojmë nga kjo njësi e sot me mësimore. Ne do mësojmë si mund të krijojmë tabela në programin Microsoft Word. Tani do të shohim në mënyrë praktike se si mund të krijojmë tabela të ndryshme duke i formatizuar ato të krijojmë elementet të ndryshme nga këto tabela. Ne mund ta zgjidhim një mënyrë të hapjes së programit Microsoft Word, që kemi mësuar në njësitë e kaluara, ta hapim programin Microsoft Word. Tani dëshirojmë të shtojmë një tabelë, ta formatizojmë atë, të shohim mënyrat e shtimit të tabelave. Fillimisht, ne për ta shtuar një tabelë në programin Microsoft Word, duhet të kalojmë tek menyja Insert, që do të thotë shto. E shohim lart në ekranet tuaja, lart në pjesën e majt. Mund ta shtypim menyn Insert. Pastaj poshtë saj kemi veglën Table, thotë që mund të shtojmë një tabelë. Mënyra e parë për shtimin një tabele është nëse shtypim shigjetën poshtë tabeles, mund ta zgjedhim në mënyrë automatike se çfarë tabele dëshirojmë të shtojmë. Do thotë këtu mund ta zgjedhim duke rrëshqitur miun tuaj, mund ta zgjellni tabelen. Për shembull, lart e shohim kjo tabelë është 4 herë 2, që do thotë 4 kolona dhe 2 rreshta. Ne mund ta rrëshqasim prap miun, ta zgjedhim 4 kolona 6 rreshta ose 7 kolona 6 rreshta e kështu me radhë. Kjo është një mënyrë automatike për tabelat e vogla. Mirpo ne mund të zgjedhim menyn Insert Table, që këtu mund të shkruajmë numrin e kolona dhe numrin e rreshta, nëse dëshirojmë të shtojmë ndonjë tabelë me shumë kolona dhe shumë rreshta. Këtë rast dëshirojmë të shtojmë një tabel me 5 kolona të zgjedhim, ndërsa numrin e reshta po e zgjedhim 23. Atëherë kemi shtypur numrin 5, që thotë numri kolonave 5 dhe numri e reshtave 23. Shtypim OK dhe shohim tani një tabel që është vendosur në ekranin tonë, në fletën e punës të programit Microsoft Word, me numrin e kolonave dhe reshtave të caktuar që kemi vendosur në atë tabel. Tani kemi disa menu, mund të zgjedhim disa stilet e ndryshme të tabela, unë e fillimisht duhet ta selektojmë këtë tabel që dëshirojmë të punojmë të. Tani do ta zgjedhim një stil, do të kësaj tabele, shohim kemi stilet e ndryshme, tek menuja Table Style, të zgjedhim një stil të ndryshëm, këtë rast po e zgjedhim këtë stil, shohim se si e kemi kanë ndryshuar ngjyrat dhe seksionet e ndryshme në përreshta të ndryshëm. Mirë po ne mund të formatizojmë edhe në mënyrë manuale këtë tabel, gjithmonë e selektojmë atë tabel ose atë veprim që dëshirojmë të kryjmë. Tek vegla shading, do të thëtë mund të zgjedhim prapavin e kësaj tabele, ne të zgjedhim një prapavi tjetër, shofim ngjyrat të ndryshme, mund të zgjedhim një ngjyrë tjetër për këtë tabel. Pastaj mund të zgjedhim edhe pjesën e vijave, se si dëshirojmë të vendosim vijat në mes të rreshtave dhe kolonave. Ne mund të shtypim do të thotë tek pjesa Draft Borders, ku të dëshirojmë të shkruajmë ose nga fillimi tabelen, të zgjedhim një vizim të kësaj tabele, i shohim mund ta zgjedhim me vija të ndërprera, me vija të trasha, varësisht preferencës tonë. Ne po e zgjedhim me tabela të jetë çdo rresht të jetë me dy vija, po e zgjedhim këtë. Mirë po duhet zgjedhim në fund tek cilët pjesë të kufizimit të tabelës ne dëshirojmë të zgjedhim. Ne prekom ose shtypim pjesën borders, që do thotë kufizimet, shtypim pastaj all borders, të gjitha vizimet e tabelës, shtypim OK dhe shohim se si është formatizuar kjo tabelë, pastaj mund t'i ndryshojmë ngjyrën për të dukur më mirë, shohim në ngjyrën e bardhë, kemi vendosur tabelën dhe thotë ku vizimet e saj janë me dy vija. Varësisht prej preferencave tona, ne mund të shtypim të formatizojmë këtë
tabel në format e ndryshme, parësisht prej preferencës tuaj. Mirë, po ne mund do të fshijim, do të thotë të shlyejmë ndonjë veprim të caktuar përmes veglës eraser, do thotë fshirje, që mund të fshijim pjesë të caktuar, shohim tek tabela ose mund të shtojmë përmes draw table ose shkruaj do thotë tabelën draw table prekom miun shtojmë vija të ndryshme në këtë tabelë. Shpresoj të keni kuptuar nga kjo njësi mësimore, ju ftoj të praktikoni veprimet që I bëm së bashku në këtë njësi mësimore. Miru ta kofshim dhe njësi tona të radhës.